Okej, ore, të ka gjuajt në një shok ty, maman, motrën, beben në shtëpi ty? Po jo, o vlla. Po tani janë, ç'a lidhje ka ky muhabet? Po ta kam fjalën o vlla si kanë si nisin gjërat. Shoku po nuk t'u përgjigj brenda, me që kam kuptuar të ty, kam kuptuar që ty kur ke qenë brenda. Po mua shok ma bën këtë gjë. O e je aty mër kuq o vlla, dile friti o vlla, nëse ta kanë bërë. Ata, po siguroje. Se shqiptarët nuk gjujnë, po të them, unë këtë po të them, nuk duhet fus njeri në burg. Unë duhet t'ja bëj denoncimin t'i zbuloj emrat. Jam vetëm, jam tek pu, pa lek jam. Kaq po. Po, po ti e di shumë mirë se po më e qesin policia në dorë, nuk të ty më mu marr më atë punë. Dua unë, s'dua unë, ata me fytyrë janë kapur. Po unë po bëra denoncim, ata më tregojnë emrin. Po s'bëra denoncim, nuk më tregojnë emrin. Unë duhet t'i zbuloj kush i nisi 5 lekë. Gjej vet, gjej vet. Për i muj, për 6 muj, për 7 muj, për i vit. Edhe ajo mund të bëhet. Unë kam 15 vjet që duroj në burg, çfarë do të bëjmë këtu tani, do të var veten? Jo, po vlla, po nuk ka lidhje çfarë po thua ti, se shokët e tu nuk të kanë gjuajt ty te mamaja, te motra, te bebja me armë. Jo, shokët e mi vend te mamaja, ke plaku, vend te familja, i takojnë, mos u Po nuk kanë gjuajt me armë maman, motrën edhe beben në shtëpi shokët e tu. Prandaj s'ka lidhje ky. Po pse vlla se nuk duhet, nuk shkon muhabeti me shokun mas më prishësh, më zitësh, i thu ti në punë tate, unë punë time. E kupton? Secili në punë vet, secili jetën e vet, edhe ndash kështu me shokun. O që katalaveni Fabio. Po e katalaveni ore Fabio. O, o që ti katalaveni Fabio. Ete Malaga Fabio, mama, papa, motra, bebe. O vlla, jam dakord o vlla, po besoj se ta ka bën shqiptarët gjë po. Po jo femrat vlla. O që Fabio. E vlla që këtë është gjynaf o vlla, është gjynaf me arrit për i mut byth TikToku këtu o vlla me vajt gjërat tu o vlla që a kupton tani? E kupton o vlla të mërzitet plaka, të qaj plaka. S'janë burra Fabio, janë KR, se s'dua, janë kur, kr, e di atë fjalën se s'dua të shaj, janë kur. O vlla me kë ke probleme ti, ve çik trurin punë o vlla që. O unë o Fabio, unë e di vet, qysh do ja bëj ça do bëj, unë jam vetëm, jam djalë tek pu, jam pa lek, all good me mua, po jo të vinë shokët e mi të gjuajnë maman, motrën e beben me armë, të gjuajnë 6 herë komshin lart me plum, 6 pluma xhami komshisë. Unë tek pu me qyl edhe mënyrën qysh erdhën më gjuanin, provuan të zhgënjenin Fabio. Njëri më thërriste drejt për drejt në shqip, tjetri doli nga cepi të gjuante me armë kokë. Ja kam plas me qyl në kokë Fabio, nga lart ja plasa me qyl në kokë. Ti me armë, ai me armë, ti me gjyle? Për Allahun Fabio, për këta dy sy vlla, për këta dy sy, ai gjuante armën, unë e gjuaja me qyl. I kam dal plumave para se mbrapa xhamit kisha maman vlla. Ata gjuanin 3 qyla kanë marrë policia nga të mitë. Ma mendon se do i lë unë të gjuajnë pluma, të kapin plumat mamane e motrën e beben o vlla? I kam dal plumave para. Ore bravo qoftë o vlla, po merr e vriti o vlla, po ta kanë bërë, siguro gjeje kur ta ka bërë, e pastaj i vriti o vlla. Nuk e di se janë aq Vriti ti tirot në burg në burg o vlla. Janë aq çuna pa zemër që paguajnë 5 lekë vlla. Se unë Shqipëri, unë lëviz, unë lëviz çdo vend. Po qa trimi je ti që mi nis mua te shtëpia mamas, edhe e dini term, kërcënuat fernit maman. O vlla, kush ti ka, kush të ka mësu kështu o vlla? Po kuq nuk e vlen o vlla ti këta muhabete o vlla çka? Janë kurva o vlla, me pak fjalë janë kurva. S'janë burra, dalin përballë. Nuk janë burra, dalin përballë vlla, janë kurva. Po bëj edhe ti mbrapa krahëve vlla, ta bën bëje, bëje 5 fishi. Fytyrë në fytyrë vlla, nuk di unë mbrapa krahëve, unë çdo situatë kam përballuar drejt. Tek po vlla, po mamaja shokut është si, mamaja shokut tim është si mamaja ime, bur nuk bëhet i gjë e tillë, edhe me të pasun shok ngusht vlla, nesër mu zën me ty vlla, nuk vjen te mamaja jote sot e 500 vjet, o vlla çka. Okej, e di çfarë, jo, no, Fabio. Pas bërë 5 milion të zeza. Klik Fabio, klik Fabio, ke të drejtë vlla. Ashtu do ja bëj, qysh vua ti ashtu do ja bëj. Ke të drejtë, ashtu qysh vua ti ashtu do ja bëj. Po dëgjoj këta intrigantat e internetit. Po, po, mirë e ke. Po vlla çko, këta janë grada zhë, o vlla, janë fundos në gjitha anët, e kupton? Të në Fabio. E kanë shit veten, e kanë bë, mos u ndiko nga këta, o vlla çko. Ore, O vlla je çun po, ashtu si po ti do bëj. Për djalë taman o vlla, çaj tu bo, o vlla, çka nuk çka ty as me bë muhabet të tillë, o vlla, jo, jo, kështu në privat me shok, jo ma këtu në live, o vlla, çka mos o vlla, nuk nuk bëhet kjo gjë, betohem. Më mirë vriti Këta gjithë. barbonat, këta A je i barbonat- zoti, vriti gjithë, po jo kjo gjë. Po Fabio, Big Fabio, këta barbonat nuk dalin dot para mua, vlla. Vetëm këta pesë leksha mund të nisin, provojnë dëmtojnë e të më lëndojnë nga ana e mamas, motrës e bebes. Shumë kollaj, nëse është ashtu si thu ti, po e zëm sikur thu ti, edhe ti hum nja 6 muaj, mbylli Po, rrjetet Fabio, janë sociale, zhduku, edhe pa bë damin dhe ti, kush ta ka bërë, ama kush ta ka faj? Fabio, kanë dalë si kurva vlla, ka ik burrnia. Ku është burrnia e asaj gjëje që bën ata vlla? Kanë dalë si kurva. Se për të ndalë para fytyrës nuk ndalin dot. Me një kurvë nuk sillesh dot si burrë vlla. Nuk, nuk bindem vlla se ka i O, Big Fabio, Big Fabio, me një kurvë, me një kurvë nuk sillesh dot si burrë. Por jam dakord, ore, jam dakord o vlla, po sigurohu o vlla, sigurohu njëherë o vlla. Ti je çun rrugë, ça s'ke bërë në gjithë jetën tate. Njerëzit nuk ta harrojnë o vlla, ta bëjnë mas Tani që je ngatërru me këto mase, o vlla, një sekundë, tani që je ngatërru me këta mase, dikush tjetër gju rastin që i ke bërë diçka mas 10 vjetëve, me hum gjurmë, vjet gju tjetri, e kupton se merr vesh fare, në atëherë ti mendon që ta bën shokët e tuj. Po, po. Siguro, o vlla, se je Po, do çun i siguroj. shkuar, je. Po, do siguroj. Bravo, siguro 100% që kur ta ka bërë, e pastaj vepro mo vlla shko. Ashtu si di unë nga këtej e tutje. Vetëm atë gjën tjetër s'jam dakord me shtetin. No, po, po, ashtu do e bëj, si thua ti. E ça fitove, kuj? Ça fitova? Më erdhën me armë, ishin me armë, e unë me qyla e prap i ndoqa, aq, aq kurva janë. Kurse ata kryesorët nisën pesë lekshat, se s'kam byth më dalin janë kurva, nuk më dalin dot ballë për ballë. Unë do gjej kush ishte, kaq. Nuk e di, po. Po ke hangër intriga ti këtu vlla me me shumica ta dish. Ta kam thënë dhe një natë tjetër, dhe unë kam hangër intriga këtu vlla. Ku? Ama Ata, i le ca kohë dhe del. ata pesë leksha do ja nxjerr nga bytha ato pesë lek. Ata pesë leksha do ja nxjerr nga bytha ata pesë lek që kanë marrë. Për të me bërë dëm familjes time. Imagjinojeni Fabio, ka marrë pesë lek me i bë dëm familjes time. Do ja nxjerr nga bytha ato pesë lek. Fabio shikoj me qyla vlla, shikoj me Po qyla. këtu mënyra të tjera o vlla, gjeje fajtorin kush ta ka bërë edhe merr hak o vlla, merr 10 fishin, jo një herë po 10. Bëva. Ashtu do e bëj. Ti më thua mua. Njerëz ke sa dush, shok ke sa dush. Ti Ke njerëzit e tu i firë, o vlla, unë se marr vesh çka kërko me këta TikTokut ti, o vlla. Okej, okej Fabio, ti më thua mua jo me polici. Në çdo lloj mënyrë do t'i nxjerr vlla. Ti më thua mua bëja 10 fishin, unë në çdo lloj mënyrë do t'i nxjerr. Po siguroj e vlla. Ata po provoj të bëjmë vlla. Po sigurohem, po provoj t'i nxjerr. Je fiksu, je fiksu. Jam fiksuar, o Fabio. I kam dal plum, i kam dal tet plumave para që mos më preknin maman, motrën e beben vlla. Vetëm Bravo të qoftë, ajo është trimëri, është burrëri, bravo të qoftë o vlla. Dëgjo pak, Bravo të qoftë. Dëgjo ça kurva janë. Para 3 ditë nisëm banditin, morëm policinë të siguronin mos kisha armë se më pan duke vesh doreza. Unë kam 5 ditë po rri në ballkon duke mbërthyer vlla. Zot na ruaj. Po do sigurohem 1000%. E po ata dolën si sohën si burra o Fabio. Ata nuk u sohën si burra. Nuk u sohën si burra. E diçka tjetër, s'du t'i kishe lënë me vajt gjërat dhe këtu, vlla, me shokët. Me shokët po, bëre gabim, ulesh, e bëre gabim, unë nëse kam bërë unë i them, vlla më fal, më bë hallall, e bëna unë. Tim puntat u punë time. Më kishin Edhe shoku, shoku të fal, edhe je i detyruar me me fal shokun dhe është i detyruar me të fal. O Fabio, unë dal rrugëve ditë për ditë jam jashtë. O vlla, kam bërë ça kam bërë, iku. Po unë kisha dilja jashtë, kishim mundësia të më gjenin jashtë vlla. Po. Unë s'i përmend me ata vlla, unë s'kam përmend asnjëri kush e bëri. Unë thjesht po them janë kurva. Kaq, nuk po përmend kush është, kush e bëri, po për mua janë kurva. Për mua janë kurva, janë çuna pa vlera, janë çuna që s'kan tope, e janë çuna që nisin 5 leksha, e 5 lekun e tyre, unë ja u gjueta me qyl në kokë. 8 herë kanë gjuajt me armë, kapën komshin xhamin, 6 herë xhamin e komshisë, 2 herë ballkonin tim. Ja ka plas me qyl, ata gjuanin me armë, unë i gjuaj qyl, vetëm mos të kapnin plumat mamanë e motrën e beben. Ça kam bërë unë kam bërë, po të më kapni rrugëve mua edhe ju thoja hallall vlla, më plagosnin, më ipnin do whatever. Mësim nuk më japin dot se janë kurva. Për mësim nuk më japin dot se s'kan tope të japin mësim. Po kanë humb tëra vlerat vlla, nuk kanë me drejta ata njerëz. Për juve që u ipni rëndësi, dëgjojeni ça u bëjnë njerëzve. A e kuptoni ça u bëjnë njerëzve? Pse s'ke, pse ishim në Shqipëri, o vlla, kur isha atje, pse nuk i more, më ul në to, mu sqaru se Ky muhabet ka vazhdu nga intrigat që të kanë bërë këtu vërdallë ty, vlla. Unë nuk po flas për kush ishte vlla, nuk dua t'i përmend fare. Unë po përmenda këtë situatë, do fillojnë njerëzit do e kuptojnë. Edhe më prit. Për mua janë kurva. Janë fiks kurva, se unë isha në Shqipëri 3 muaj, si e the ti, pse s'vepruat dot në Shqipëri? Me që jeni juve, se këtu në Angli nuk kam parë ndonjë kallash unë. Në Shqipëri ka plot kallasha. Pse s'vepruat në Shqipëri? Po donit juve të nisni 5 lekshat, të gjuani maman time. Erve të gjuet me pistolet niset 5 leksha. Pa nejse, me kam një lojtë më. Are guq sa mi ishe ti në fillim këtu o vlla për qef kishe zgjedh pa çuna të mirë të futshem live të bëje. I dogji, aq kurva janë që i dogji xhelozia që Gucci u ngrit prap vet. Si kur dola nga burgu u ngrita tek pu, të tërë Londra e ka dëgjuar çka kam bërë unë tek pu. E kanë dëgjuar tërë Londra çka kam bërë në Londër tek pu kur dola nga burgu mbas 8 vjet. Me lanë me kusht Fabio, tërë Londra e ka dëgjuar çka kam bërë tek pu. Tani jo, i dogji prap, i dogji, aq kurva janë, aq kurva janë, që i dogji prap, ç'ne u ngrit ky njeri prap kaq shpejt vet. Po në realitet, vlla, unë jam thjesht, mua më tha psikologu e psikiatri, futu fol me njerëz në social media, fa, rria në dhomë 5 ditë izoluar në errësirë, Fabio. Mamaja motra bëheshi merak për mua. Juve që po rrini këtu e po qeshni, më dëgjoni një gjë. Se mbrëm kisha maman e motrën këtu edhe bebe të vogël. Atë gjuajtësin që keni nis 5 lekshat, e din vetë qysh ja kam plas me qyl në kokë. Plumat 6 te komshia, 2 te ballkoni im. Tani jam vetëm, kam siguruar maman, kam siguruar motrën, kam siguruar beben. Hajdeni, jam vetëm edhe urdhro. Nuk ka shtet, shtetin e ndoqa unë. Tek pu. Tek pu vetëm me maçokun. Tani që kam siguruar maman e motrën, hajdeni. Kësaj radhe vetëm provoni të ngjiteni, mos gjuani nga larg. Unë do i shi mama të do i shijej, tre nga juve do i lëm bërve. Do ja u shi Majkën, Majkën do ja u qi. Do ja u shyej piçkën e Majkës, kanë ik ligjet, keni humb drejta. Vlla, siguroj herë, mos, mos vepro pa u siguru, pa vërtetu asgjë, vlla. Na, drejt ke, ashtu do lu, luen kaq shumë intriga sa sa merr mendja. 1000%. Kujdes vlla nga intrigat, kujdes vlla, kujdes se do shkatërrosh jetën tate, do të vuj ajo plak e shkret vlla, siguroj herë dhe veproj qifsha mos i e çun rrugë o vlla. Unë më kanë thënë që 3-14 vjeç i ke qenë rob në Angli, o vlla. S'ke lënë gjë pa bërë, më kanë thënë çunat që kanë nejt atje. Tre jo pistolete i ndoqa vlla. I kam ndjek me qyla. Po e s'kam punë naftë. Pra ne je i afti akoma vlla me marr hak si burrët. O Po siguroj. Fabio, Fabio, nuk kam punë me unë. Nuk kam me punë me. Nuk kam punë me. Do më rrujnë topet, qa do më vrasin, do më rrujnë topet. Nuk kam me punë. Unë s'kam punë me. Veç ju siguroj që njëri. nga këta vipa, po ju siguroj, njëri nga këta vipa, po ja siguroj una. Që njofni, një nga këta vipa që njofni, do ja siguroj. Kaq. Një nga këta vipa do ja siguroj unë. E njihni shumë mirë. Kur takot e funjë, sidomos këtë mujt e funjë, që s'kam pa këtu në TikTok, unë s'e kam hap as live-in ma, mo vlla, vetëm për çto muhabete të betohem, se nuk i duroj dot vlla, më kap koka. Po qetësoje, shikoj gjërat mirë, rri o vlla në TikTok për qefin tat o vlla, zgjidh 10 njerëz, 7 veta, çuna të mirë, goca të mira, futu, bën ai gallaçe, po kjo është TikTok o vlla, nuk është TikToku, nuk bëhesh gangster në TikTok o vlla, gangster bëhesh në rrugë ku përplasesh me gangstera, përplasesh me të bardhë, me të zi, me të fortë, me të dobët, me kurva, Aty i merr i merr gradat burri o vlla në rrugë nuk merr grada këtu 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 burri ja ul vetes gradat o vlla. Ndryshk vlla çko Fabio mos e mos e lë atë vend të ndryshkit vlla. Mos u ndryshk Fabio se me kurvat nuk mund të bëhesh. Janë kurva. Po e të bje mu përplas tash në rrugë me kurva, me të pabesë, na ka me lloj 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 Mashkuj që do me thënë as femrat nuk i bëjnë këto gjëra, na ka ra mu përplas o vlla, e kupton? Po gradat burri i merr pra këtu në rrugë, nuk merr grada në TikTok o vlla. Tu degjenerohesh pa e kuptu fare ku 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 të vin mend pas të thu ça kam bërë. Na drejt ke Ino, do largohemi nga TikToku, po largohemi nga tëra rrjetet. Ore nuk ke nevojë mu largu, zgjidh o vlla 10 veta çuna të mirë ka sa dush, çuna të thjeshtë, mos shiko këta Këta që kanë audiencë o këta o vlla këta janë. Komplet vlla, po largohem po i heq tëra. Edhe njerëzit tu vlla shko. Kapeni lajmin, një nga këta vipat që e njihni shumë mirë, kaq po i tham, unë po largohem komplet. Tek Fabio kaloni te Fabio tregoni dashurinë. TikToku t'i ul gradat o vlla. Unë kam hy këtu kam lënë lesht o vlla kam lënë lekë kam hum orë këtu e kam nejt nat 11 ditë pa gjumë i qifsha motrën ndërsa për pak desh u bëra për ashtu psikofarmaka o vlla. U bëra për ato ilaçet që majnë psikiatri o vlla nga nga këta këtu o vlla ika fare na trut o vlla. Tërhiqu o vlla zgjidh pak njerëz futesh live e shiko unë tani futem as futem me 5-6 veta najherë Fabio, unë po largohem komplet nga rrjetet e sociale. Po s'ke pse largohesh o vlla po zgjidh njerëzit o vlla Ti e shiko se një që ta bëj një herë një mashtrim, a një që të rren një herë, një që të sha një herë, ai bë prap o vlla, nuk ndryshojnë këta njerëz. Këtu në TikTok sa kanë strategji o vlla, e kanë e kanë punë o vlla, siç e ka kurva bordellon ose striptizin që punon aty e ka punë, kurva do do punoj se ka vend e punë. Kështu e kanë dhe ca këtu TikTokun o vlla, kanë si punë o vlla. Bëjnë çmos rrin gjithë ha. Paça, po pi Coca Cola. Ja prit ta marr dhe unë një birrë. Nuk pi alkool, po pi Coca Cola, man. Ju los Deri ka gjykues, man, urdhro Coca Cola. Look, Coca Cola. Hajde gëzua vlla, të paça. Inshallah takohemi atje në Fier, atje te fshati, se di dhe fshatin ku është. Okej. Tani unë po pi Coca Cola, bom gjykuar. Ka gjë, unë do pi birrë. Paça. Njerëz, unë po largohem nga rrjetet sociale, kaloni tëra nga Big Fabio. Big Fabio, Jo, jo. Gati. Se mos kujto se jam tu të rrejt, birrë. ore. As nuk, as nuk e dyshova dy herë. Jo. Paça. Hajde gëzuar. Njerëz, kaloni nga Big Fabio, ipni support. Rri o vlla se s'kam nevojë unë hyra për qef pak në darkë unë s'futem ma në TikTok e kam lënë o vlla çkun se nuk ja vlen o vlla kam nejt ktu u çmena o vlla e kupton mu në TikToku kam kalu halle më kanë vra shokë më kanë vra njerëz edhe kurr vlla domethënë jam mërzit i javë 10 ditë Po e këtu në fik, TikTokun të shkallova o vlla. po e fik direkt Fabio. Respekt, bro, flasim, shihemi nga fshati. Shihemi nga fshati.